Dashur miq, jemi rikthyer në studio, ju kam treguar që është në fillim të emisionit se sot do të kemi studion e mbushur me aktor dhe unë ju uroj mirë se ardhje, sepse do të bisedojmë në lidhje me një shfaqje e cila do të paraqitet në shumë festivale, mirë po do të kuptoni edhe më shumë rreth shfaqjes, ata me kapelë. Nuk po e thajmë kështu sepse përmba një titull pak më ndryshe se sa si qemi mësuar të dëgjojmë më herët. Në studio këtu me mua kam do filloj prej të krahu imi majtë, bëhet fjallë për Ylber Murtezi, mirëse erdhët. Pas taj kemi Qazmedin Nuredini, mirëse erdhët. Mirëse gjetëm. Edhe në fund Shkëlqimi, Shkëlqimi Islami. Mirëse gjeta. A si po kaloni? Mirë shumë. Si në shpitju, ja? Si shpitonë. Mirë të njëshin një kolegë imi prej Kumanovës, po në ka gjatë kohë, bana një pauzë që s'kam tjena, mirë të njëshin edhe si në tali, kështu një ditë ta mërë një krevat edhe shpëngullu të atë mirë të njëshin, kështu që mirë të njëshin gjithmonë ka qenë një hapën për teatrin, në gjarit kulturore, edhe jemi gjithmonë falinderu. Falinderit edhe prej juve që nuk asë njëherë nuk dështoni për të kryuar diçka të bukur edhe të mirë për publikun i cili ka nevojë gjithë kohës për shfaqje tila. Dë bisedojmë në lidhje me shfaqjen. Në trego po filloj prej të Ylberi, për çfarë shfaqje bëhet fjallë? Ideja mendoj se ka qene kakmoqme regjisorit Dinës. Mendoj se para një viti apo më tepër, Dinave që kështë lexu këtë tekst edhe kështë konkuru në Ministrinë e Kulturës. Po, një të nkohone me që jam edhe një pjesë, një komisionat që në Ministrinë e Kulturës, edhe pa më të arsyshme që realisht edhe ta mbështesim me mjetët financiare projektin. Fillimisht në lexim të parë, më pëlqej teksti shumë edhe po e kështë haruar edhe tekstin, drejten me thanë, po mbas një vitit Dina Mulemru, tha Ylber, tha si e ki halët, tha i qëndron, tha mua beti që të vazhdojmë, tha me projektin, edhe aty edhe fillum me kërje personash. Së mund të them sepse gjithë rolet janë të njëta. Mendoj se puna rezultoj shumë mirë dhe javleti që Ministria Kulturës e mbështeti këtë projekt dhe besoj se do rukëtoj edhe në për festivalet. Bëhet fjallë për një, për mua mund të them personalisht një tekst avantgard që ishtë, një tekst avantgard që ishtë i shkruar para 3-4 viteve, ashtu di shkam dukut. Nga kush është i shkruar tekstë? Autori është Amerikan, Steven Alvin Gillis. Dhe erdhë dheri të idea për ta paraqitur këtë shfaqje në skenë. Qëfar e bën këtë shfaqje më ndryshe nga të tjerat? Po, pikë së pari, në më thonë vetë teksti e bën këtë shfaqje ndryshe nga të tjerat, sepse është tekst shumë bashkohor, shumë modern, edhe ka të bëj me një tematik shumë aktuale, dhe me thonë në toa. Pastaj, pjesa e dy që e bën edhe më kështu interesante këtë shfaqje, dhe me thonë është koncepti të cilin unë e kam zgjedhë për të apunuar këtë shfaqje. Se Ylberi edhe nuk e cipon, nëse ishte kështu uvertyrë vetëm, në shfaqje dhe me thonë flitet në gjuhën Maqedone edhe në gjuhën Shqipe. Dhe me thonë marim pjesë aktor Maqedon edhe aktor Shqiptar, konkretisht aktore Maqedone. Po edhe më interesant është se aktoret Maqedone flasin Shqip, kanë një pjesë, do me thonë, ku flasin Shqip, edhe normal flasin edhe maqedonisht. Një kostisht edhe aktorët shqiptar flasin, kanë një pjesë, do me thonë, skenat të veçanta ku flasin në gjuhën Maqedone edhe pastaj edhe në gjuhë Shqipe, do me thonë. E di që edhe gjuha turqishtja edhe frengjishtja janë edhe pjesë tekstit? Po, fritet edhe në gjuhë turke edhe në gjuhën frenge, po shumë më pak, do me thonë, kështu nëse flasin në dozë, ma është një dozë shumë e vogër dhe gjuhës frenge edhe gjuhës turke, do me thonë, po. Do me thënë është një shfaqje cila gërsheton kulturat të ndryshme dhe gjuhë të ndryshme të një vinde. E kujt ishte ideja që të vini me një tekst të tilë? Po, konkretisht ideja ishte imja, duke njësur nga vetë fakti se ne, do me thonë, si teatr,
si drama Shqipja dhe drama Macedonia, dhe me thonë, bashkëpunojmë edhe veprojmë me një kështu hapsirë të njëjtë. Edhe duke nisë për vetë faktit se jemi për çdo ditë takohemi edhe kaluan më 5 vite, apo 6 vite kaluan që jemi së bashku edhe asë një projekt i tilë nuk është bërë, edhe më rajde e kështu... Këtë vendosër që të veni pak më ndryshe. Që të bëjmë, edhe nga vetë teksti, se edhe teksti, edhe vetë autorit, dhe më thonë, e cekë këtu, se edhe originali, dhe më thonë, edhe vetë personajët, autorit që i ka paraqitën në tekst, nuk janë gjithë Amerikanë, dhe më thonë, po janë disa portorikanë, Zezak ka marim pjesë, edhe Amerikanë, dhe më thonë, kështu. Gjithë Amerikanë janë, po me prearët e ndryshme. Edhe kjo ishte një ndër ato që më shtyju mua të bëja edhe unë një zgjedhje të tillë të aktorëve, edhe të bëjmë një gërshetim kështu, njëkohësisht edhe të bashkëpunojmë, që të një bashkëpunim i parë mes aktorëve shqiptarë dhe aktorëve maqedonë. A të desha të them, sepse rallë herë ndodhë që të bashkohen aktorë shqiptarë dhe maqedonë në një skenë për cilur diçka të tillë dhe për të bashkuar në fakt publiku në një vend, a ishte kjo një ndër synimet tuaja? Që të thehen disa kufin cilat ndoshta nuk është që shojmë gjdo dit gjera të tila. Jo që është projekti parë që është punuar dhe më thonë në këtë mënyrë. Ka pas edhe projekte më herët, po mund të emlirisht se kjo është projekt në kohën e duhur edhe në vendin e duhur. Sepse ne e patëm premierën me 2 maj, me 27 ndodhëm disa kështu, mos t'i përmendin se jo... Jo të këndshme do kështu ndodhira. Do t'inglante. Edhe njëkohësisht ne këndej, në nëhon, vepronim bashk, punonim bashk, edhe mundoheshim që t'japim një mesaj që jeta kjo është, jo kjo, që po shijet në për media, në për kështu, dhe kuptan. Edhe në fundu pasë edhe pikërisht kështë edhe shfaqja sukses, dhe në thamë do. Shkëlqem. Qfarë roli, fillim është ke? Roli është personajë Hebibi. Hebibi? Po, por cilën bashkë me regjisorin duke bisedu e kemi këthy në Turk, pasi që ka qenë Meksikan, po? Po, Meksikan, po, në tekstin original. Dhe më të nuk është se ka prish pun? Jo, po, për kundra zej, ju ka përshtat shumë tekstit dhe ambientet cilën e ka inskenu edhe e ka përshtat regjisorin. Hebibi është personaj pak feminist, cili është edhe i apasionu pas luleve, pas natyres, pas bimve, gjithashtu është edhe i dhonën pas ushqimive shëndetshme, është kushiriri i Gjekut, në këtë rast Ilveri, i cili vjen për ta fshenë një revole tek kushiririt i Hebibi. Pasi që e ka huazua të revole, ka bërë gjërat këshia me atë revole dhe e ka prute kushiririt i Hebibi. Kjo është, me fjallë shkurtra, është personajë i Hebibi. Hebibi, the që është feminist. Po. A të përshtatit kështu me tipin tënë? Po, në shta se di, në shta e kështë... Jo, e kështë fjallën është më femëror. Nuk e di. A më feminist. Ja, është më femëror, pak shtu në manire. Okej, mendova që ka që ndrim shtu feminist dhe imroj gjatë gjithë kozë. Lara, i përzi, pak. Nuk është e përcaktuar me konkretisht, dhe në ta. Ja, nuk ka përcaktuar. Përcaktimi seksualit, nuk është e përcaktuar me. Po, me gjitha ta, ka t'i pare feminist. Si kush, be prit. Mendojsh. Ja, të gjojnë. Sa gjatë... e keni mbajtër provat? Po, menoj... Para se ta vinit shfaqen në skenë? Po, standart një muj, 30 dit i kemi, 35 dit maksimum proces pune. Pas ta i 5 dit është diskutabili, a ka nevoj edhe 5 dit apo jo. 35 dit është... ashtu... Standart. Standart. Ilver, nga tregojt, diçka më shumë rreth rolit tënë? Do të mundohem më këshu në pikat shkurta që mos e analizojmë pejt tekstin edhe të shfaqen që të lajmë pak rëndë që sepse kemi ndërmenë dhe të shfaqim edhe këtu në shkup projektin. Është roli i Gjekut, i cili një ko ka qëndruar në burg dhe pas i lirohet, për e të parë shkon të takohet me dashurin e ti
edhe prit diçka, edhe jeton diçka që nuk është dashur edhe të ndodhë ajo. Do me thonë me njerin më të besushëm, Rafi që i beson, që gjithmonë e sugjeron që farë bëjnë në jetën e ti, edhe thjesht është një loje intrigave, për Gjeku është shumë i pastër si karakter, loja është shumë konkrete, është tekst për tokë, edhe çfarë do që Dina gjithmonë na e ka sugjeru këta, si regjisor, çfarë do që mundohemi të aktrojmë diçka, është e tepër, sepse vetë tekstin nuk të lejon dalë me jashtë asaj, është diçka konkrete, gjëra që ndodhin edhe sot, thjesht jemi mundu të thyejmë disa tabu tema që çdo familje shqiptare i ka edhe këtu sot, po gjithmonë i kemi fshehur ndër tepi dhe nuk e kemi nxjerrë në sipërfaqe. Dhe Gjeku si karakter është i beson Sicilit, po është naiv, po ndërkohë nuk është i vetëdijshëm me intrigat që i ndodhin pas shpine, thjesht Rafi, partneri i tij është një tartuf diftish që manipulon me të gjithë. Edhe çfarë i bie që të ta kesh shkëlqimin? Shkëlqimi është kushëriri im, e ka rolin e Bibit, ndërsa rolin e Ralfit e ka pasur Azreni. Çfarë lidhje me rolet e tjera, sepse ka edhe aktor të tjerë? Po, janë edhe dy aktorë maqedonë. Do me thënë janë 5 aktorë gjithë. 5 aktorë, po. Cilat ka në qenë vështirësit më të më dhatë, cilat i keni hasur, edhe ju si regjisor? Mirë po edhe në përgjithësime shfaqen? Në përgjithësime shfaqen nuk kemi pas kështu vështirësi të temë. Se prej ditës parë jemi marrë vesh që duhet punë edhe i kemi përvel kratë kështu edhe ju kemi më vesh punës. Por vështirësia ime, do më thonë si regjisor, ka qenë vetëm një se teksti ka shumë skena. Në më thonë, janë nëndë skena, apo? Në. Gjatë një orë, apo një orë e gjysë, në më thonë, nëndë herë të ndrohet skena, edhe ashtë e tepërt. Mirë po, unë e ka marrë në përfundim me një zgjidhje, shto me një skenografi lëvizëse, edhe ndrimi i skenave ka shkuar, do më thonë, nga vetë aktorët. Kanë qenë edhe në ndrimi i skenave, ka qenë si një farloj e tyde, dhe një farloj koreografie në kuadrë të vetë tekstit edhe në kuadrë të asaj situate e cila ka kaluar për para prakisht, po. Ajo ka qenë në vështësia, mund temë kështu pak. Ndërsa, përmende që financiarisht është përkrahur? Financiarisht është përkrahur nga Ministria Kulturës, një kështë edhe falimderojmë në më tonë Ministrinë Kulturës për krajën. Jo, si regjisor, jeni edhe aktor në njëjtë koha, nuk me ndua që edhe ju të merë një pjesë në shfaqe, sepse ndodhë në shumë shfaqe regjisori merë edhe rolin aktorit edhe... Po, më ka ndodhur, kam bërë edhe regji edhe kam luajtur, po më ka ndodhur edhe në këtë shfaqe. A ke ndo një rol shtu? Jo, nuk kam rol, po të lësha mi të regu se si luet. Ndë njerë, mundojsh a me kuptu, e tishë, mundojsh a me kuptu, s'pa një kurar dina. Banën gjithë zbashku, banën edhe më largun prej skende. Edhe mo nuk mora guzimin me, jo po bëjmë agare, po ashtë e tendenca, ashtë e dëshira prej vetë. Po ashtë shtirë, kur je dhe aktore dhe të shikosh duke luajtër tjerët që të mos marrë shpjetë. Po, ashtë e dëshira, kur ta shikë të shkëtan ndë njënin skende, vetë vitë ju lindë dëshira që edhe ti dalësh në skemë. Po, kemi kaluar shumë mirë. Kemi pas bashkëpunim shumë të mirë. Më thonë, lirish mund temë bashkëpunim profesional ashtu. Po, edhe aktorët e keni pasur kështu profesionista edhe. Natërishë që do dalë një qëka. I përmenim edhe aktorët, dhe me thonën, këto në këtë projekt ka marrën pjesë Aleksandra Peshevska, e punësuar në teatrin e Kumanovës. Një kësishtë Sanja Ruseska, edhe ajo e punësuar në teatr, Ylberi Moktuash, Shkëlqimi dhe Azren Selimi, nga teatri Shkupit. Po, Shkëlqem, si e priti publiko? Nga se ti ke qenë aty edhe ke pa duar të rëkitje, po, zakonisht në Kumanov kemi publik, jashtë zakonisht për premjera po flasë, pastaj për repriza është kogja shumë zbeht. Publikon si gjithmonë në Kumanov e pretë se cilën shfaqe mire ma mirë.
kemi publik jashtëzakonshëm, po problemi është në repriza jemi shumë dot me publik. Unë e kuptoj, ke edhe situata pak ashtu, edhe objekti i teatrit është një pjesë që nuk e frekuentojnë shumë shqiptarët, ndoshta edhe ajo se kemi diskutuar edhe me kolegët edhe me kështu. Po sidoqoftë boni të vetën puna e situatës pak. Po përgjithsi publiku i Kumanovës është zakonisht i mirë. Komentet fundit, cilat ishin nga ana e njerëzve? Komentet? Po, kryesisht ishin pozitive, realisht, ndonjë kritik? Jo, kritika kemi pas edhe kolegë nga Shkupi që kanë ardhur me po atje edhe nga Tetova nga ashtu, edhe e kanë konfirmuar ata vetë se një ndër shfaqjet më të mira që është punu në teatrin e Kumanovës, edhe pse ka qenë shfaqje privat në teatrin Ultra, por objektin e shfrytëzojmë siç tha edhe Dina Elveri. Në atë mënyrë, do të thonë e shfrytëzojmë se nuk kemi objekt tjetër na për teatrin privat. Edhe falenderojmë gjithashtu edhe Enver Halimin, edhe Po, Enveri ka qenë po, Enveri ka qenë asistent regjie, po e angazhuar në këtë projekt, po. Kjo, do më thonë që kjo është ajo, po kemi, nështëta nuk është vetëm Kumanovë, po nësë mojmë e folë edhe për qytete tjera, po ka krizë publikut për teatër. A mendon që... Ka pritur shumë mire, ka pritur. Po, a mendon që viteve të fundit është rritur interesimi i publikut për të ardhë më tepër në shfaqje? Se sa që ka qenë temi para 7-8 viteve? Sigurisht që është rritur interesimi. Me vetë projektet që na i realizojmë, do më thonë, kjo të regon se numri për gjithdo vit të rritet. Po, si që përmendje edhe shkërgjimi, edhe situata e ban të vetën. Po, mirë po, a mendoni që të rrint, dim që teknologjia ndikon në të gjitha anët, edhe a mendoni që ka ndikuar keq edhe përsa i përket teatrit, që të mos ketë interesim nga anë a të rrinë, vetë vinë shikojnë, sepse para sa viteve, naturisht duhet ke qenë edhe më i madhi interesi nga anë e publiku, sepse shkosh në, ka qenë diçka zotrit, zotrin, që shkosh edhe qkosh në një shfaqe. Jo, teatrit është për njerëz aristokrat, këtë duhet të adim ne. Që kuptojnë kulturën, ja adim vlerën. Por ne gjithmonë duhet të, është edhe misioni jonë i aktorve, që popullatën të ushqem, edhe të kryojmë shprehi të popullata, mos të devijojmë që ndove brenda javës të këtë 2-3 shfaqe, më ndajtë këtë një pauzë, 2-3 më orë që të mos këtë farë shfaqe. Kështu që unë gjithmonë kam cekur rjetet sociale nuk janë mënyra e për mua personalisht, mënyra e organizimit të shfaqeve, qoftë Kumanovë, qoftë se unë jam i punësuar këtu në Shkup. Po thjeshtë publiku duhet të krijohet një shprehi se të martën shembull, të njëjtën janë ditë që do të ketë shfaqje. Edhe në momentin që krijon shprehi tek publiku, edhe në varet se me qëfar ushqen, me qëfar projekte, qëfar shfaqje, sepse njerëzit vetë jetën e tyre e kanë dramë, edhe është mirë pak të i kalojmë disa gjana, ne si aktorë edhe me projekte ndryshme, që ti freskojmë me gjëra ma komike, ma përtoke pak. A ju si me ndojnë në lidhje me këtë fenomen? Keni drejta plëtsisht, do me thonën, për para, shumë ma herët, i vetëmi argëtimi i njerëzve ka qenë vetëm teatri, dhe me përmën, kanë shkuar në teatri edhe ndryshe argëtime shumë pak të kanë qenë, kurse tash loj argëtime, duke filluar prej iPhone-eve apo gudionet. Gjithë argëtimi duke të është këto? Dhe me përmën, ka loj argëtime që për mua është një sfidë shumë e madhe për teatrin, dhe me përmën, që i bën një konkurencë shumë të madhe. Po, njëkosisht, do me thonëm, kjo është edhe një farloj, lirish mund të temë, do me thonëm, që në ashtu, që të punojmë sa ma tjepër, edhe të zgjedhim tekse sa ma të mira, tekse sa ma aktuale, tekse sa ma të mira, që të bëjmë edhe ne diçka që tërheqim vëmendje. Po. A shkëllqim, qëfar zhanri është? Da është dramë komedi. Dramë komedi. Ilbe, ku do e shfaqni tjetër? Shfaqen e di se është dhe në premjera më 2 maj në Kumanovë dhe pastaj ka pasur edhe repriza, mirë po a mendoni që do largoni pak nga Kumanova dhe t'i ofroni publikut që imë nga Shkupi, qytet e tjera, dhe qka? Unë që është fillim kur lezova tekstin edhe pranova rolin e Gjekut e kam bisedua edhe me Dinën, në qofë se nisim këtë projekt, do t'a nisim që ti t'i kalojmë disa barjera dhe mos ngele në nivel lokal. E kam fjallën vetë për Kumanovë.
Ftesën e kemi edhe të paraqitemi tashmë 13 qershor në festivalin e mirënjohur të teatrove Chernodrinsky. Unë realisht jam edhe në bisedime që të prezentojmë edhe në verën e okrit, me qatë që diku ka prilli është mbyllë programi për 2017, po gjithmonë ka hapësirë që të fusim edhe ndoshta këtë shfaqjen tonë. Kemi ofertë edhe në Prishtinë. Tani edhe në MNT Fest besoj se do të prezentohemi në objektin e ri këtu në Shkup në MNT. A bëhet fjalë për festivale garuese? Jo, se projekti kur bëhet fjalë për Chernodrinsky është festival i institucioneve teatrore. Ndërsa projekti jonë është projekt privat dhe që është në koprodukcion me Dramën Shqipe dhe nuk e kemi atë drejt që të konkurojmë, jemi në off program. Çfarë presni në vazhdim në lidhje me këto festivale? Presni që edhe publiku jashtë Kumanovës ta pëlqej shfaqen si në Kumanovë? Ose që të shënoni një sukses më të gjërë? Sigurisht, jemi të bindur në punën tonë që e kemi bërë, se sigurisht do ta pranoj mirë publiku. Pasi që publiku kumanovare ka pritur mirë, është një parametër më i mirë është publiku kumanovar. Nëse kaloj mirë në Kumanov, pse me ndonë kështu a, janë kritik të mëdhenjë kumanovarës? është një publik kështu... I rafinu. Po, ma more fjallëm kështu... Lirish mund të jemi një publik i rafinuar, po, që të ditë shmoj. Ilber, qërë me ndonë, sëse kemi nga Shkupe. Ja, unë në krejardhë jam Kumanovar. Po, kështu në teatër të Shkupe. Po, më ka ndodhë që dy vitit e fundit unë bashkunoj me Dramën Shqipe në Kumanov, edhe lirish mund të them se publiku Kumanovar është një filtr që nuk dalën, nuk ka shumë gjira, ka bardhë edhe zi. Bënë ose nuk bënë shfaqja. Kështë që Kumanova ka mjaft intelektual, mjaft njerëz që e vizitojnë teatrin edhe janë pak të një mase pak më të ngritur edhe gjithmonë ka kritikat mirëfillta të argumentuara, sepse ndonjë kritik që nuk mbanë edhe nuk ja vlenë, po publiku Kumanovarë gjithmonë në ka pritur mirë, po uroj që edhe në Shkup edhe në Prilep, sepse edhe Dina e Cege është projekt multinacional, flitet në Shqipë dhe maqedonisht, po ka dhe titra, është e titruar në gjuhën angleze, shë që nuk dhe tjetë barierë gjuha e komunikimit. Dhe tani duat kaloj të shkëlqimi dhe të bisedojmë në lidhje me gjërat e rejat cilat priten nga gjithë ju. Shkëlqim, a je duke punuar në ndonjë shfaqje tjetër të radhës? Për momentin jo, kjo është e fundit. A planifikon që... Po, gjithsesi, tash fillojmë prapë me shfaqje të re, po me qenë se nuk është drejtori këtu edhe nuk po du me shpalos programin e teatrit Kumanovës, po si do qovë do të ketë një qka para pushimeve verore. Për... Kjo është një herë... E qëfar në lidhje me serialet, me filma tjerë? Me seriale, asë kujone, të pritë pak. I kemi gjeru një pilot projekt, disa aktorë nga Kumanova, Shkupi, Tetova, etjere, etjere. Edhe së shpejti me do bisedime pak kështu ma internet. Okej, nuk po të ngacmoj më tjerë. Jo, po është... Në proces jemi, ta shtë shojmë. Se gjithë mund këtë milën surpriz, a gjithë tonë së shpejtë. Po, adi pëse se nuk ashtë të sigur të asgjë, ta shtë muj me folë... Po, derisa të vje derite... Derisa të vje derite finalizimi, duhet pak kohë, duhet pak me gjakëtusimi i morë gjonat, se për ndryshe... Të mos mbetim vetëm fjallë, po të këthejnë vetëm. Shpresoj që nuk kanë mbetim vetëm fjallë. Nga ana e regjisorit dhe aktorit... Si qëta shkëllqimi, në tonë në ta shpritet me fillua me një projekt të ri, me një komedi, shtrati për plot me të panjohër, unë për thamë shkëllqimi. Oke, ki informata ma shkëllqimi, nuk e... Jo, po, veç është konfirmu se do të fillua të tash javën e arshme, po unë e shkëllqimi në do të marim pjesë ati, po. Ne kemi mbetur për projektin e radhës që do të fillojnë në shtator, po.
jemi edhe në këtë projekt të angazhuar, kështu që... Jo, realisht po, kur ki edhe projekte tjera private, se ja mora fjallën... Ja, s'ka lidhë. Ashtu janë, ashtë regull, ashtë... Kur ki, je aktor, je njeri që nuk ki orar pune. Mundesh me punu diçka tjetër, pastaj më kthy prapë në teatr, po teatrin e kemi primar, kjo nuk diskutohet. Po, edhe ju duhet që të merrni nganjëherë frymë pas përfundimit të një projekti edhe të merrni energji për ndonjë tjetër apo jo? A deshtëm zdeshtëm marrim frymë, se ashtu nuk kemi shumë projekte. Po, ora që të kemi çfarë. Pra, ankon. Po mos ankon. Ilber, çfarë treja është do të ketë? Unë thëmë drejtën në... Po, tani ti nuk e drejta në kohë, sepse i kritikovë. Tani do të prezentojme me këtë shfaqen në prilep me datë 13, edhe diku para një orë gjizve mu lajmërum për një teatr se do të prezentojme me datë 12 me shfaqen Bjondi Qeni, që ishte premier para një viti. Kështu që me datë 12 do jemi me teatrin e Shkupit, me datë 13 me projektin tonë. Unë mendoj se një rol që më është ofru është filmi me trajit shkurt që kam bështet edhe agjensioni i filmit të Maqedonis në regjitë Erman Demetit. Në teatrin tonë në shtator besoj se do filloj regjisori Qëndrim Rjani, tani si do ndajnë rolet enda nuk dhjetë. Jam bashkëpunëtor jashtëm i Altsadit në dublimin e filmave, po të shofim, për 2017 ndoshta do të lindë disha tjetër. Mirë, ti dhe një qëndrim optimist kështu për gjithë patë. Edhe si janë të arë komisionin në Ministrinë e Kulturës, se bollan kohën këto, besoj se do të kënë ende projektat që në kumano. Shka që një është duke të gjikun dhe kështo. Së mirë, nuk po një mirë. Kështu që projekte shqiptare do të këtë... Jo, pak kështu... Ashtë duke ju përqesh. Mendoj se... Ta në kohene. Projekte shqiptare do të këtë prej në struge dheri në kumano. Më vjen mirë. Edhe diçka për fond për të lëshikuar se tanë? Rini në përshpia. Së titi se zhegë. Po nuk është të kështë aqë në zetë, ko vetë mundit kemi pas shumë shi. Pas ditja... Vop. Diçka për fund, nuk lam anash, besoj. Ato që u desh me thanë, mendoj që... Sigurisht do të ketë repriza për këtë shfaqën... Një falinderim edhe dheri zë ju si televizion, që nga përkrani për herë, edhe që gjeni ko për herë, të mereni me këto aktivitetet të pakta të tona, jo të shumë ta. Përba e gare, se kemi aktivitetet njaftë, po. Falënderit edhe pre juve, edhe më uroj sa më shumë suksese edhe në tardëmën, edhe me këtë shfaqem i po edhe me të tjera cila doj përgadisin në vazhde. Ishte knajtësi e vërtet. Falënderit. Dashër të lëshkues, sa po e zhvilluam këtë biset, ndërsa ne tani do të shkëputemi për të rikëthyër vetëm pas pak me të shka tjetër.